Vion këtë mbrëmje në orën 20 në skenën e teatrit eksperimental Shfaqja Dashurite e Presidentit Emiro Gavran me regji të Andi Pekolli dhe pjesëmarrjen e aktores Luiza Giovanni. Në kuadër të programit Stina Koncertore Pranverë 2024 mbahet sot në orën 19 në Universitetin e Arteve koncerti i studentëve Olgi Rahmani dhe Bashkim Kupi. Instituti Italian i Kulturës sjell kineman italiane në Shqipëri, shfaqet këtë mbrëmje në orën 19 në Kinema Millennium në Tiranë, filmi Grazie Ragazzi me regji të Riccardo Milanit. Me rastin e 100 vjetorit të koncertit të parë të një orkestre filarmonike në Shqipëri, mbahet sot në orën 19 në Akademinë e Shkencave, një koncert nga orkestra Koncepti Jetës dhe Muzikës nga Kledis Reço. Me rastin e çeljes së ekspozitës Ëndra brenda ëndrës të Nazmi Hoxhës në Kryeministri, Qendra për hapje dialog organizon sot në orën 18 një bisedë me artistin. Nxënësit e shkollës artistike Jordan Misja sjellin këtë mbrëmje në orën 18 në Teatrin Aleksandër Mojsiu në Durrës operën gazmore të Mozart, Dasma e Figaros. Shfaqet sot në orën 12 në qendrën Riemar në Elbasan dokumentari Trup për Trup nga Elton Bajaku. Vion e hapur deri në 5 maj në Galerinë e Arteve Tiranë ekspozita personale artistit Buron Kaceli, Si ishim, si jemi, si ndihemi. Në kuadër të ciklit Personazhe në Fokus, Qendra për Hapje Dialog organizon sot në orën 12 një takim me artistet Nermin Shurda dhe Teuta Lagja në Bibliotekën Marin Barleti në Shkodër. Prej vizitorët deri në 17 prill në Galeri Nan në Tiranë, ekspozita personale artistit Stefano Romano e The Age of Everything We Are.